Astrid Çerma sulmon Arjan Konomin në emisionin e dashuris. Aktori Astrid Çerma ka sulmuar ditën e sotme emisionin e dashuris dhe opinionistin Arjan Konomi. Me anë të një statusi në rrjetet sociale, ai e cilëson mes ironisë, njohjes të gjerë, të thellë dhe të lartë të dashurisë. Sipas tij, në emisionin e dashurisë, dashuria po tregtohet duke bërë diçka moderne. Vazhdon ashtu si tek emisioni i kaluar, emisioni i dashurisë dhe ky që sapo ka filluar, që është si njohur si gjerë i thellë i lartë i dashurisë që këshillon udhëzon, orienton, konstrukton dhe se si njerëzit të dashurojnë dhe ato që kanë ardhur në atë emision që të dashurohen. Dashuria është një lule e egër, mbin dhe rritet atje ku nuk mund të lulëzoj asgjë, sepse lindja e dashurisë është spontane dhe lirë. Nëse ajo kultivohet në emisionin e dashurisë, ajo është e prirur të shkatërrohet. Në mos të shkatërrohet, të transformohet në mall për tregti, se po tregtohet. Ti thuash asaj apo atij me këtë lloj soj se është detyra e juaj të dashuroni kështu edhe ashtu, është mënyra më e sigurt që në vend të dashurisë ti ti kultivosh të rinjve apo të rejave, as më shumë as më pak, por tamam si një lloj diçkaje moderne, shkruan aktori ndër të tjera.